Rani të dashur miq, ka ardhur koha të ju prezantoj edhe me të ftuarit e ditës sportore në emisionin Trendite. Këtu pranë vetes kam, siç po e shihni tani më, tre vajzat e bukura dhe menaxherin e tyre. Menaxheri i tyre është Shpejtim Zeneli, gjithashtu edhe themeluesi i organizatës manikenëve, i cila organizata në më e dini se quhet Freedom. Mirë se erdhët. Tani më duhet të prezantoj gjithashtu edhe vajzat, i kemi këtu pranë vetes, është Kaltrina Veseli, e cila ka fituar çmimin Miss Fest dhe çmimet e tjera, Miss Shoqëruesja. Po ashtu kemi Iliriana Krasniqi, mirë se erdhët, dhe Manjola Bajraktare, mirë se erdhët. Fillimisht na tregoni për si shkuan provat e Miss dhe Mister Pavarësia 2016. Mister Pavarësia 2016 ka filluar përgatitjet shumë herët, duke filluar të hap konkursin pas vitit të ri dhe duke aplikuar sistemin e përzgjedhjes së kandidatëve, sepse ka pas shumë interesim nga të 100 vajza dhe në 250 djem. Nga të u përzgjodhën 31 goca edhe 25 djem. Vajzat ishin të vendeve të ndryshme. Nga Kosova, Shqipëria. Si ishin raportet, vajzat po flasin tani me ju, si ishin raportet me vajzat e tjera? E mora ofër vete, sepse tha unë foli pak më shumë. Raporti, ka qenë shumë mirë, jemi knaqë. Me kërë që shumë më shumë? Po, s'kena ditë dalej mas të Kosovës a Shqipërisë, jena konë një. Kënë djerë konkurenta? Po. Këtë të dyja që ke ofër, kënë djerë konkurenta njërën për tyre? Normal që po. Po, ashtë të të i këto. Po, pas kena dhe që do me thonë? E jo, si kom dje. Jo, së është e vërtet. Manjola, në tërko pak si ishte eksperienca në Miss Mister Pavarësia 2016. Eksperienca ishte shumë mirë. Po, Iliriana, tri qmime, unë t'im bashkë? Po. Garante dhe të tjera do? Tashë do t'pitet, ma se njërën qmime këmë fitu për me përfasu vendin, Turqi, dhe kësmet do shkojnë maj. Eksperienca ka qenë shumë mirë, kemi kalu me vajzat shumë mirë, edhe me ato Shqipëri që kanë qenë, ishën shumë shëshrushme. Besoj shumë që tani jetë të pregatit edhe me mësu pak gjuhën ku kemi shkuat janë Turqi, Turqeshtë. Po, Turqeshtë, në tashë akum nisë me pregatit, po puna ose dhe gjuhën anglize, ato e studiaj, tani nuk mes, do me thonë. Po kësme tashë po janë nisë dhe për në Turqeshtë. Edhe Turqeshtë. Nësej sa tjatë. Do të jasim pak rreth themelimit të shëqatës, kush ishin organizatorit ose themeluasit e kësaj, shëqatës, fillimit të organizatës? Po, zhdo fillime ka datën edhe muin edhe vitin. Ne kemi formuar shëqatën tonë me 28/10/2004 në Prizren, ku kanë qenë njerës në elita e qytetit Prizrenit. Duhet të përmend emrat e kolegëve të mi, Hazar Bajraktari, Erdoni Aramarozi, Fatmir Gashi, Bujar Nushi, Kaltrina Kasavoshi, Edona Kafajgjolli, faktikisht një elitë që ka qenë fillestare. Pastaj, ne si kolegë të tjertë kemi filluar traditën, duke filluar me Miss Prizreni, me Miss Mister Prizreni, Miss Mister Kosova, duke shkuar në përqytetet të tjera të Kosovës dhe programet të ndryshme në Shqipëri. Êshtë të vështirë të organizosh eventet të bukurisë në Kosovë? Êshtë të vështirë, sepse shteti nuk financon. Vajtë të bukura, kjo është rëndësishmja? Vajzat jenë bukra, djemët jenë bukur edhe fëmijët e vegjel, sepse ne nuk jemi për materializm, ne jemi ma shumë për hobi edhe mëndojmë që Kosovën ta plasim sa ma mira dhe sa ma bukur. Në tregoni më shumë rreth organizimit të Miss Mister Pavarësia 2016. Programi është të mbajtë në Prizren, në restoran në Afron, ku vajzat kanë qenë nga Shqipëria të akomoduar edhe nga Kosova në hotel në Afron. Sa ka zgjatë? Programit treditor ka zgjatë, ditën e parë kemi qenë në Prishtinë, të New Borni dhe në Radio Kosovë, ka qenë përvjetori, jemi kënë të tumë nga Radio Televizioni Kosovës, pastaj ditën e dyte kemi qenë me punë të zyrtore të projektit në Prizren, të Lidja Prizrenit, në vetët të ndryshme të Uragurit, në Sheshën Shadrëvan, pastaj ditën e tretë programit finalën është mbajtë, ku ka qenë moderator Milajm Krasniqi nga Radio Kosovë, këngëtarë të ndryshëm nga Shqipëria dhe nga Kosova, programin vajzat ka ndalë me veshjet tradicionali nga saloni industrijës të Kina, nga Gjakova që ka dhe përfaqësi në Prizren, pastaj ka qenë sponsor jonë nga Shkodra, Tiranin dhe vesha Kuqezi. Pastaj janë zgjedhë vajzat të 15 dhe të 15. Sa çmime u ndanë aty?
Me qenë se ishte garë festive, vajzave ja kemi dhënë gjitha çmime që mos kthehen. Mos kem pas një çmim. Edhe për atë arsye, mashallah, ky vit ka shku mirë, s'jen fjalos vajzave mes vete, nuk kanë qajt, edhe mashallah më thëmë. Mashallah. Ka ndodhur edhe të tjera që vajzat të mërzitura, duke të mërziten mes tyre. Mërziten, ashtu është. Ka ndodhur më herët, po këtë vit nuk e di, jam gjeneratë mirë apo viti më varr. Viti më varr. Vajza tani duhet të di më shumë rreth jush, që sa keni filluar të merreni me modelizëm, ku jeni veten pas disa viteve. Unë jam 2008, ka pa marr pjesë në Miss Teenager, aty kam përfituar dhe çmimin e parë Miss Teenager dhe Miss Eleganza. Ku mbaj? Në Gjakovë. Ju vini edhe nga Gjakova? Po, nga Gjakova. Edhe prandaj kam pauzu një kohë dhe prapo riktheva në Miss dhe Mister Pavarësia 2016, ku edhe aty mora plaqin. Dhe dhe sej nuk ndalesh njëherë? Jo, njëherë për njëherë jo. Iliriana, po ju kur filluat të mirëni me modelizëm? Me modelizëm kam filluat të mirëm që vjetë. Dhe thëtë për nga rabukurie ju. Kjo ishe hera parë për mu. Ku fitova të reqmime, isha shumë lumëtër. Që do të vazhdojnë. Kënë tjerë konkurente atë? Po, ka pas vajza shumë mirë. Ka pas vajza, me shumë se edhe nëmërisht e 100 vajza, po? Nëse nuk ga bon. Po, Manjola? Êshtë hera parë që po konkuroj për mes dhe do vazhdoj nuk të ndalë. Nuk të ndalë, është ke fituar në diqmina. Po. Sa jeni aktiv në përjetët sociale, duhet të ditane, cilën përdojnë një më shumë? Facebookun, Instagramin. Liliana? Facebookun ma pak, Instagramin dhe Snapchatin më shumë. Manjola? Instagram dhe Snapchat. Si kanë shku raportet me koreografin, menagjerin e këto? Shumë mirë. Vetë se është menagjeri këtu, apo është realitet? Jo, realitet. Shumë mirë kemi kalu me të zhjetë si me vajtë, atë me koreografin, me menagjerin, me të zhjetë. Keni pasën do një këtë shku pëtjel? Jo. Jo. Qëfar pas këtyre qëmëmeve, qëfar keni plane? Plane? Shpresojmë që të mos ndalim dhe të garuim edhe në përgarat të jatë bukurisë, pëse jo? Mendoni se kjo e ka një ofertë për film. Po. Do të rrugë. Mos bëlani pak rreth kësaj ofertë. Po, është filmi Halil Budakoves. Po, kur do të fillojë lalizimet. Ka filluar ulqërimet. Pastaj bën pauzë një anë muaj, tash mas 2 javë prap fillon ulqërimet. Çfarë do të kemi atë? Halo, nuk e kemi tek se çka. Po, ofertën kanë çdo dëgjuar. Keni marrë vajzën ndonjë ofertë për çan pjesë të koleksioneve të garderoba për të reklamuar ato? Apo e ndë njëherë? Në Gjerion e po të salun i bukuris donën Malishev. Bukur. Vajza, cilë është modeli apo misi, misjevi që juve ju inspiranë apo e përqeni atë? Filojnë pra jush? Kemi modelat bukur në Kosovë. Qofte dhe ndërkomtarë, së prish punë. Unë e kisha të sejkë Agnesa Vutaj. Agnesa Vutaj. Diana Dio. Keni bërë një gjashmërit, ose ju ka thënë dikush që ju në gjastoni me ndonjë modeli që ove ndore, që ove ndore në bare? Njëherë për jo. Këto janë plus për pasuset Kosovës në arenën të kontare. Qëfar ndje një është që të përfesoni Kosovë në vendet e huaja, tani më vetë se keni u keke? është një djenje pa përshkryshu normal me përfesu shtetin të me një garë, bukurje një shtetë tjetër, pëse jo. Shtë në darë shumë e malë për neve, me përfesu shtetin të me. Në shumë ndjenje mirë. Kur orat për imbani me vete gjithmonë, apo për jekni? Po. Kur ju përshëndes, krejt të qmim edhe kur orat dhëtë mi jepni mu? Me e këta në fërë. Kështë në zonësëve studentët të mira në shkollë? Kjo është edhe një pjesë shumë e rëndësishme, sa po keni kohë edhe për studimet dhe juaja? Po, e gjemë kohën edhe studimeve dhe të modelizmet. Unë jam në kolegjën biznesin Gjakov, viti i dytë ekonomik. Unë jam në fakultetin e Gjakovës, studiaj që të rëndës në ndetë. Unë jam në gjimnasë rëndësjadin në Pisran, në vitin e dytë. Në vitin e dytë. Cilat ishin komentet e para të shoqërisë, kur ju zgjallët? Kur fituat të çmime? Komentet, shumë kanë qenë të mira edhe ata na kanë përkrau me ato komente. Kena marrë shumë komplimente. Po, kemi marrë shumë, që është një janë ka fëmë të halon me shumë për me vazhdo.
nësa fjallë më mirë a panurime, suksese, e kime rritu, e kime ditë që kime fitu te. Qëtë shumë mirë u konë, nga kanë frumëzo te i për. Po për ju? Gjithashtu edhe për mu, kanë qenë fjallë shumë të mira. Më kanë përkra dhe qëqnija e më shumë. Po dhe familja për përkra ma shumë. Po dhe familja. Familja është të rendi konë. Besë që menagjeri tani më ka edhe ka një komendë për ju dhe qëshin i konë atë gjatë paracitjeve të juaja. Si kënë shku gjatë provave, sa e më përmirësu kër jenë orë në fillim, sa i kënë ngu kritikat e juaja. Shiko, se përket vajzave, mi me thëmë e plëtgoj, kanë qenë vajzat shumë të mira, po marë parasyshe që malpati i kështu në ska, edhe këtu tek ne kretë 99% kanë qenë shumë të mira, që për një, dy raste sporadike që ato për vete kanë dështu në programin final dhe nuk e kanë marrë këtë punë serioze. Këto vajza që kanë qenë fiksume dhe fokusuara për me arritë qëllimin, e kanë arritë. Edhe mendoj me bashkëpunu me to, jo vetëm me to, për me gjitha ato që kanë dëshirë. Sepse këtë viti kemi ne 50 gara Bukurisë, ku do të përfasojnë vajzat nga Kosova, nga Shqipëria, Kosovën, ku jam unë drejtor nacional, Kosovës dhe Shqipërisë. Pastaj me datën 8 mars se kemi programin për fëmijët e vegjël këtu në Prishtinë në Swiss Diamond. Kanë filluar regjistrimet e fëmijëve? Po, veç janë përfundim edhe përgatitja finale në Little Miss Mr. Freedom. Është edicion i parë që mbajmë në Kosovë dhe këta fëmijët do të përfaqësojnë Kosovën. Vetëm vitin e kaluar Milot Shatri ka marrë në Bullgari 6 fëmijë në Miss Grand Sea. Domethënë kjo është një sukses. Pastaj edhe djemt kanë qenë në garë ku ka qenë për gjitha kategoritë moshave. Edhe aty kanë marrë shumë me djemt dhe vajza. Edhe pas ta kemi marrë shmime në Kinë, duke shkuar në Toshi, në shtetet e ndryshme të botës. Kjo është suksesi i prodhimi shoqatës më në kemë e fritëm. Cilët janë planet tani më të afërta, ves i thatë? Edhe një plan tjetër, misat e botës dhe të kemi kismet edhe juve, juftojmë që t'jeni pjesë e familjes tonë, Miss Freedom of the World, dhe të mbahet në muajnë në gushtë. Do t'vinë vajza për vendeve të ndryshme të... Duke filluar nga Venezuela, Brazili, Amerika, Kanada, dhe pasaj Japonia, Korea, Kina, India dhe shtetet e tjera nga Afrika dhe në në fund Evropa. Besojmë kemi presi mirë, sepse ata puna presi ne atje. Po tash është një pasqyrë mirë, si apo shvendin vetës të bëjnë vendin edhe atje. E bukur kjo. Kështu kemi arritur edhe në fund të intervistës, nëse kemi diçka për fond dhe të erur dërani. Ja në vojzëm. Falim dhe i sfarë vërtisën. Mërësi. Falim dhe shumë përftesën, ja kalu më shumë mirë, që përsej që të shimë dhe herë të kjerë. Falim dhe shumë përftesën. Dhe në fund menageri. Unë i pari e përshëndes moderatorën, një duar të rëkitje duar. Pa më parë të cilë, një së pjës. Dhe shpresoj të bashkëpunem edhe në planet e ashme, kisme ditët në vazhdim, do shta edhe fëmijët i sjedhëm këtu edhe po djemët që të djemë pjesë. Dhe kjo është projekte tona, do t'i përcime edhe televizionin juaj, e falemëndore televizionin tuaj, shikusit e tuaj, dhe suksese dhe juve në fund tuaj, dhe suksese vajzave, dhe gjithë atyre që mëndem me punu me ne. Falemderit. Tani mishë të dashëm, do të shkojmë i diqka tjetër, dhe rikëthejmë i pas pak në studio.